kanë një plan për të mbyllur barët dhe restorantet apo për të zgjeruar orën policore? Sa kohë të kaloj kjo fazë pandemisë? Po, faleminderit, dhe pyetje shumë shumë me vend dhe shumë ndihmuese, që më ndihmon të bëj një rikapitulim të kësaj konference dhe ta përsëris. Ne jemi qasur kësaj lufte në këtë fazë me shumë fleksibilitet, duke pasur sigurisht mbështetjen e komitetit teknik të ekspertëve që ka besuar deri tani të paktën që këto masa janë të mjaftueshme në këtë fazë dhe duke besuar që njerëzit do të vazhdojnë të jenë ashtu siç kanë qenë deri përpara disa javësh. Mirpo çfarë po shohim është që njerëzit nuk janë sot siç kanë qenë deri përpara disa javësh, domethënë që nga viti i ri ka filluar një lëshim, një lëshim i vetes në tërsi dhe ka shumë abuzim. Ka shumë abuzim. Që nga njerëzit që nuk vënë maskat në rrugë, ose shoh ca nga këta patriotët e mi në Surrel, në rrugët e Surrelit, kur vi për në punë që i vënë kështu si fular këtu poshtë, i kanë si shaje të modës franceze, ose faktikisht nuk ka asnjë lloj sensi të përgjegjësisë dhe të rrezikut në njësitë tregtare. Që të gjitha. Ky është fakt. Unë sheh qartësisht që këtu ka një lëshim të vetes, një lloj lehtësie të madhe me të cilën po merret kjo punë. Mirë po, këtu është shumë e qartë që në çdo centimetër që ne lëshojmë, virusi përparon. Kjo është shumë e qartë. Në çdo centimetër që ne fitojmë, virusi zbrapset. Se e di shumë mirë që ka plot në Shqipëri ekspertë, jo si unë dhe si ju, po ekspert pa shkollë. Ata i din të gjitha zakonisht, që fillojnë me ato humoret, jo po virusi flejnë natën, jo po virusi del vetëm ditën, jo po pse kështu, jo, së shu. Ora policore është kufizimi i mundshëm i kontakteve. Pra, nëse ti nuk ke mundësi dhe s'ke mundësi të mbyllesh brenda deri kur t'i ke virusi, një vit, dy vjet, tre vjet, si që mbyll brënda Henry i 7 i Anglis, mbreti, në kohën kura epidemia, edhe qëndroj i izoluar totalisht, dhe të gjitha kontaktet i kishte në një distancë të mjaftueshme, atëre do kufizosh sa të mundesh kontaktet. Një orë më pak është një orë më pak kontakte. Nuk është çështja se del natën edhe del ditën. Është një orë më pak kontakt, dy orë më pak, tre orë më pak. Kështu që në këtë aspekt është një opsion patjetër. Ne jemi faktikisht qysh nga fundi javës shkuar në diskutim për çfarë do të bëjmë dhe presim dhe nga komiteti i ekspertëve. Patjetër që e para është të zbatojmë një herë mirë këto që kemi dhe policia e shtetit të ndryshojë qasjen, inspektoratet të ndryshojnë qasjen. Më vjen shumë keq në rast se në ditën e vijim nuk do shikojmë ndryshim qasje nga njësitë tregtare. Më vjen shumë keq, por gjë e fundit që unë duat ndodhë në këtë vënd është që inspektor, taksidar,
përfaqësues të autoriteteve shtetërore të futen nëpër lokale, të futen nëpër biznese, të futen nëpër njësi tregtare. Dhe për këtë arsye më duket se është një çlirim i dytë apo i tretë mbas çlirimit të Shqipërisë në 44-ën, çlirimit të dytë në 90-ën, çlirimi i tretë për biznesin, që të mos biznes e vogël që mos ketë më inspektorë të dera. Gjë që e kemi realizuar dhe që po e implementojmë tani hap pas hapi derisa me fiskalizimin mos ketë më fare hiç asnjëri. Sepse kam shumë të qartë që kur fillon kjo, fillojnë dhe abuzimet. Po si t'ja bëjmë? Si t'ja bëjmë ne? Kur në për lokale jo 2 metra gjysëm, apo 3 metra, apo 2 metra sa është distanca, po rrinë në gjitur edhe bëjnë dhe parti edhe ja marrin Covid-in njëri tjetrit vesh më vesh? Si t'ja bëjmë? Kështu që këto ditë do shikojmë reagimin mbas këti, si thush, mesajji, dhe ndërkohë do përgatitemi për zbatimin rigoros të masave dhe edhe për të parë çfarë mund të bëjmë kufizimet tjera. Pa dashur kursesi të kthehemi te kufizimet e forta të vitit shkuar, por disa kufizime të tjera jemi duke i studiuar që të kenë impakt minimal ekonomik, por që të kenë impakt maksimal në uljen e ndërveprimeve që sjellin rritjen efektive. Kështu që për momentin nuk kemi, sepse thash, ju e dini, është komiteti që bën gjithë vlerësimin ndërkohë të numrave të trendeve etj. Por jemi shumë të bindur që tani duhet të reagojmë me forcë në qoftë se nga ana e njësive tregtare nuk do ketë reagim dhe sigurisht reagojmë jo me forcë, po më fort me qytetarët që nuk vënë maskën në të gjitha mjediset ku janë jashtë shtëpisë. Shumë faleminderit, edhe nëse keni pyetje të tjera dhe kuriozitete të tjera, besoj që nesër kemi gjithë kohën e nevojshme. Faleminderit.